Unë ndjehem sikur në universitet hyra dje, edhe tani më thoni që unë kam mbaruar universitetin, jam martuar, kam shtëpinë time, e njerëzit pretendojnë të bëj fëmijë, se unë për momentin nuk jam shumë e sigurt. Vitet ikën, kalojnë, ngelen aty vetëm kujtimet, momentet, eksperienca që ke krijuar. Është një ditë kështu sot. Po bëj të gjithë llogaritë, po nxjerr të gjitha statistikat e jetës time. Ço bëra, ku arrita, sa gjëra kam të bëj akoma. Nuk e si të bëj diçka kush e di çfarë, wow, apo njërën tjetrën, u lueva pak që mos dukem shumë keq në video. Edhe kam ca dhurat ka këtu, që do i hapëm tani bashk. Kja është dhurata ime për veten time. Sepse tani jam gocë independente që punoj, paguaj taksat, e një dhurat kësë do ma bëja una. Tata! Ka që po të skëllesh? Tadaaan! Makinën e kafes më në fund. Shumë e voskëllesh. Ka që të voskële janë? Bashk me montalaten. Do me thënë këtu ben shpumën me qumshin e kapuqinës. To janë dhurat ka ime. I bleva ka kjo marka Create, nuk e di pa është marke mirë, mua më pëlqevi estetika që kishin të sajtë të tyrve, edhe ishte lirë e bleva 118 euro, të dyja bashkë. U zgjova shumë e lumë për sot, se ma rritin gjitha të mesajë me urimet e bukura, e falemderit të gjithve, nuk arrit do t'jo kthej përgjigje të gjithve sa shumë urime që ishin, edhe nuk e di, ma zbukuruat shumë ditën me gjithë këto urimet. Tuaja, plus nuk jam e mërzitur fare të vit, sepse Klajdi më bëri dhuratën e vetë, edhe dhurata Klajdit ishin biletat që t'ikëm të dyçka në Greqi, edhe të festojmë aty ditëlindjen time, kështu që nuk ndi me mërzitur sepse, okej, sot është ditëlindja, po nesër dek në Greqi, edhe dhe festojmë e të gjithë njerëzit e familjes time edhe ataj që dua më shumë, do jetë edhe Klajdi me mua, kështu që bëjt akoma me speciale, edhe me zërë po prestik, do bëjmë valiçkat gati, të gjitha gati. Ta-daaa! Mirë, voskër, mirë, shta mamë, supozor, ku e diu? E jetë se marë moment. Edhe që thoni u zjova edhe kisha pak punë të komuna, e të posta, e të banka, e prandaj nuk e fillova shumë herët video, që duhet të mbaroja ato punët njerë. Që janë këto njerës? Që kurërëm këtu, nuk duroj do të me të vazhdoj të ledzoj libra, instruksione si funksionojnë gjërat, jam lodur, mjaf. I don't really understand. Ore, shife tani që kam berë unë pa editor. Ore, jam e paparun. Ka këtu ca gjarë ka ca njerës, po kuptoj. Ka e dini qarë. Ka marë kafe makinë, nuk e dija. Unë e mora për estetikën, ju thash, e dini ju tani si funksionoj unë. Edhe këtu qenkan. Ka këte qënë këtu që fut kapsulat. Supozoj që është kjo që fut kapsulat. Po, dërsa të kjo tjetra, fut kasile dhe lugën kafe në grirë. Po do në të bëzhvet, kafe të grirë. E pas taj e preson me këte dhe... Qatë ju thirtën, e papar jam, edhe kur s'dua jam e papar, edhe pa dashë prap e papar tërë. Po ta mi si vjen këtu? Ato, jo, bo, të mbushësh me ujë, me kryp. Ja ku është kjo që e ve kafe në grirë? Po mi hiku petla ta njësë, ka mësaj dhe... Po, vedhëm brenda do e laj, okej. Kishte edhe njërat të tjera, për nuk isha i sigur të po të më shkonin, si kishte roz, njërë pistaki, o shumë njërat të bukure. Po thash, po nuk më shkuan pastaj? E kështë që mora të zezën që e di që shkon me të gjitha. E ka edhe Ana, e di që e hedhë brenda qumshin, pastaj shtyp diçkaj, pastaj kjo e ben tuk edhe del pastaj. Akoma një liber për të lexuar, qek! Qa frothingo njërës? A, më të fushë që qokolat. Ka një kalim të dërata tjetër që është kjo këtu. Janë tulipanet. Shikën se njërë e bukur? E këtë dërat më bërë janë, që ta kuam në mëgjesh pim një kafe. Edhe nuk e kam apër që desha ta apën kamera. Edhe një parfum. Që të vjen gjunaft, ta një të aprishësh. E s'ka me bateri? Se pëse atil ja,
Doria ta mendoja që në darkun të karikoja. Jo, rritan, prit të karikojnë. Tha që me zorma ka gjetur këtë parfumin. Black Opium është! Black Opium i mora edhe unë, anës, nuk e ti po ishte i njejti, po Black Opium edhe i thashe edhesha edhe unë ta marrë këtë parfumin. Faleminderit, shumë faleminderit. Edhe ma mori Black Opiumin. Your favorite YouTuber sexy with Black Opium. Of course! Shkojmë të ngjejmë një vazo për këto. Shpresoj që të rumuja që kam aty të shtëpia drurit, ku është lavatriçja, të kem edhe një vazo. Not really sure, maybe here. A, e pas kam blerë këta, 80 cent. Kur e bleva, se mbaj me? Kam blerë shumë, more. Jam pak të mëdhaja, kështu që do i presh një qik, një qik, një qik. Ose mund t'i kisha marrë vazon tjetër e t'i ndaja në dy vazo. Sa të bukura, ku t'i vem? Të i ve aty, më piqin. E tani, do shkoj mandetje të regoj edhe një dhurat tjetër. E shme kjo marka këtu, Silky Silky, e dini sa adhuroj bijamen, e dini sa adhuroj atlasin. Shukur usoka që preventor udhat edhe ben gjithë këto gjarat e mira për flokët e lëkurën edhe të gjitha. Adhuroj këto loj produktesh, edhe më kontaktuani më thanë të më dërgojnë diçka, e dini nuk i them kur jo. Ka këta gjën këtu që thot që është një garanci, 100% Mulberry Silk. Thot që mund të veshëshe në dimër, nuk ka të thot asje. Ta-taan! Produkti i parë jam bijamë. Tani, bijamë, nuk ja bijamë të thjeshta, shikojnë. Kanë një jeshile tip royal, edhe si për kanë zebra. E mba një mend që deshat mbeja të zebra. Si për kanë zebra, kështu që u plëcuaj dhe andra himi që të kemë zebra dhe ku brenda për këtë shpi. Shikojnë sa e but, qatë cope e derdhur, edhe është nuk u ti ka qëkoj prapë nuk e se ku që e disa është zhumbrosur, fantastike. Unë i ka marrë në numërin medium, sepse prodojnë në kin edhe kanë, në me them veshë në roba pak më të vogla ata, unë i duha të rehatshme, kështu që i mora një medium, nuk e dita një që, kështu si po i shofë mund t'jene të mëdaja. Po jo, nuk besoj, thjesht do jenë të rehatshme. Edhe ditë që siper kanë bluzkën e tyre, e cilesh më i mend të shkurtra, se thash tani po vjen pranvera. Do i duash mençka të shkurtra, edhe ja, erdhen mençka të shkurtra këtu për mua. Kanë edhe këto detajet e bardha ana që shumë më pëlqejnë. I lan e në dorë edhe në lavatriçë me 30 gradë, unë ashtu i laj, mundesh ti hekurosësh, shumë mirë. Edhe në pastrim kimik, mirë, nuk do të çoja bijamin në pastrim kimik, përveç se po të ishin bijamin që kushtonin 3 milion euro, çfarë t'ju them. Edhe kjo është pjesa lartë, po e thime dhe njerë për ju që nuk e keni dëgjuar, benefitet e atlasit janë të rëndësishme, janë kryesore. Jo të gjithë mundemi të bëjmë botox kur të dua me njerën e tjetërën, jo që jam kundra, po ju them edhe njerë. Ose do i bëj edhe una për një 2 vjetë, tani u bëra 27, për 3 vjetë bëjmë 30, do i kem nevoj, që tani i shof këto të ekspresionit. Edhe këto nuk e si të gjdukëm, fleti me këto edhe ditë djetër zhësh e skerudha, por ndimojnë shumë në preventimin e rrudhave, si jastekët e atlasit, si bijamet e atlasit, ndimojnë shumë lëkurën tuaj që të marrë frymë, edhe ndimojnë shumë edhe flokët tuaja që mos të thyen. Gjitha këto gjërat i bëjnë këto bijamet e atlasit, mirë bijamet e atlasit. Jo bijamet që kanë efekt atlasit, bijamet e atlasit. Edhe mora edhe dy gjarkat e tjera, arin edhe në këto qeskat e shikoni, shumë cute kjo gjë. Këtu kemi diçka shumë të vogël edhe roz. Çfarë është? Është një litë se flokës. Që mund ta bash kështu. Jo. Ja t'ja u tregoj. T'ja u tregoj juve çon tani nuk e shoh si po rin tani ajo gjë aty mbrapa tani. E ju thash, atlasi nuk thyen flokët. Un flokët nuk asaj i kap donjëherë. Keni parë kam shumë mungje sigurie te vetja ime për shkak të veshëve të mia, kështu që më është futur ai fiksimi, ai krimbi që po i kapa flokët lart, do duken veshët, do duken keq, kështu që nuk i kap donjëherë, por di që brenda në shtëpi kap flokët, nuk mund të bësh punë të ekurosësh, të lash fytyrën pa i kapur flokët. Kështu që mora këtë të atlazit, të jetë një e vockël, sa herë që i kap flokët, pak të jam i sigurt që nuk më thyen. Ju thash me dekolorimin, i kam shkatruar këto flokët e shkreta, edhe po mundojmë tani mos i lyej, edhe t'i kuroj sa më shumë si me shampot, si me conditioner, edhe me këto, se kanë të bëjnë shumë të shkatrimi flokëve dhe këto. Edhe në fund, u dashurova me maskën tjetër që kisha treguar, edhe thash do të marrë edhe një tjetër. Plus atë po ma përdor më shumë Klajdi sesa po e përdor unë, prandaj desha një tjetër. Është roz, thash ta bëj meçi me elastikun këtë, me që tjetrën e kisha të bardhë. Nga ana tjetër është e zezë, e po të shikoni nga të dy anët është atlas, 100% atlas. Ne vi gjetëm rehat të dy me këto gjërat këtu, edhe kjo ka kapsen e vet, kështu që mundesh ta hapësh edhe ta zvogëlosh sa të duash, nuk ka lidhje po ke një kokë të madh apo të vogël. E më fashionable. Tuk, fashionable, fashionable. Ah, shko ka me backgroundin tim. Tani më
vjen keq që nuk janë të lara që të mund të marr me vete në Greqi. Por sot, një ditë para se të nisem nëpër në Greqi, po bje dëbor. Ka filluar të bje dëbor. Ku në Athinë? Në Athinë s'ka ndonjëherë dëbor. Ra një herë kur do vinte babi, edhe u mbyllën rrugët, edhe nuk u bën udhëtimet, edhe po bje edhe një herë të dy tani. Që do shkoj unë, shu që kuptoni vetë. Edhe për të gjitha këto do ju lej linket, e dini gjithmonë keni linket poshtë, po kam edhe kod, do ju lej dhe kodin ti me ullje, kështu që po do një të porosisni, përfitoni diçka të vogël. Ciao! Ciao! Auguri! Grazie! Po e po dhe kamera Milo. Milo! Ja si duken edhe të veshura, brenda të dhoma i gjumit. Si duket, më shkojnë me krevatin. La, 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 kam të gjitha të hapëra po më shofën kalimtarët. Preke? Preke? Oh, e pe! Fashë ajko, sepse fashë ajko lindesh, nuk behesh. Strike pose, I love it! Yes! Imaginoni qërë po bënë Klajdi e sa përri në shtëpi? Imaginoni të do? He? I pe statistikat në YouTube? Jo, këma jo. Jo, fare! Oh, vajta mora një kutë lartë. Kemi akoma roba në përgutia, yes. Edhe duhet të gjeja e çantë që të filloj të bëjmë edhe robat për nesër gati njerës. Një gjakit, kë... Ja ku dolen edhe paja ime. Gjeta peshira. Nese, këto janë peshira që i vep më shumë kur të vinë njerës. Se janë këto nga Blue Marine, shikoni që kanë këto kristalkat. Nuk janë për përdita. Kush është? Efharisto më rashi mu. A gjeta e tapet për banjo, e tapet për banjo. A, në fao. Va. A, të ta. Dua të ha bërek me spinach me peta. Dua të ha salat greke. Pse nuk ma pres në borin qar do të ha? E da i shpirt. I ha pa pun vetës ta njëm, po ja. Gjërat e tjera që kështë marrë në Zara. Fustanin të atlazit të zi shumë i bukur. Këtë shumë se bukur? Na, shife se i ke paguar. Se i kem paguar? 9 euro. Edhe këto pantalonat mirë që dollën, t'ja qoj mamit nesër. Tre palë ja kam bledhur. Këto janë lino të zeza, edhe kanë ca hapje këtu. Edhe këto të Zaras, i shikoni kisha bler edhe në ulljet. Të reja, 9 ca kjo, 9 ca kjo. Do marrëm çanta tona e do i vea aty lartë, se më duket bukur duke. Ah, nice! Më duket që ato duhet i kisha vënë ande, me që nuk është behar, po nese, e kuptuat pak a shumë idenë, si ishte. Do mundoj tërko të atë kërvatim që të fusëm ndo një gjë këtu brenda. Ose kemi lani ashtë atë të copër të që ingrije. Ka frikë që do më bëllet e kjo në kokë. Vure këte organizusin e IKEA-s brenda të krevati, e futa brenda qarqafe, peshira, mbulesa tavolinë, ashme që tavolinë s'kemi për momentin, që nuk më duen, që nuk kam kutive për momentin. U bë, mora tre pal pantalona të mi qep mami, një pal pantalona t'i veshun, mora këte me pak gjëra, edhe jinxet që do vesh nesër, bluzën që do vesh nesër, atë zë tjetër që ka Eleana roba plot, edhe as bizame s'kam nevojt se kam lënë aty gjëra. Duhet të bëj gati valixhen e Klajdit, po duhet të më thot ai që do marëm, para kam dërguar McDonald's. Sepse, your favorite YouTuber loves McDonald's. Desha ta fisoj me McDonald's, sa Klajdi ajde dalim, restorant, hajmë ditë shumë, nuk më shjojnë njerëzit. McDonald's më shojnë, a, to duat të ha. Këtë pak të 10 minuta që po qanë, nuk e di, kuptovi që do ikëm nesër, nuk e di, po grindet. Që ke, po të në bishtë. Kush në erë? U, prito, duhet t'ja hapë këtu njërë. Voro Marita. Azagjo, dop? Azagjo, po. Gëzuar! Do një gotë proseka. A, me lille shtrytka. A, ty shtigura. E gëzuar edhe një qinë zemra ime. Këshu të papësa gjithë mos. Si. E qeshur e lumëtur në shpi më të bukur se kjo. Të lumë goa më bukur. A, va, se më derbe. Me i qenë më të bukur se kjo. Se kjo është basi tapet. Duket që është 4 euro prosecco, duket. Ti budala të themë, kure pinë verën, merë pak ma shtrejtë se vera. 4 euro janë shumë. Të do më tonë stomak, nuk jemi në Greqi verë me Coca-Cola. Do rritën shmimet, do pim ujë. Gjithë të mira të urogër, gjithë të mira. Veq me lukë se këtu! Kja është i vetë një kujtimi që në kanë gërë nga shpje vjetër. Po, është e divan jashtë. To një bacon, një salata. Qa do veshë shnejësër? Dë gojnë fëmjaftë jam tani. Na i bluzë për nga poshtë. Të veshë.
Tani, këtu kam bën paltot, si ju thash, u mundova të rregulloj pak aty. Vura çarçafët e peshirat, nuk është vendi i çarçafëve peshirave aty. Do jetë aty, kur të futet ajo aty, kur të gjetë çfarë do vë aty. Po për momentin mirë janë edhe kështu, mjafton të duken tamam, të sistemuara. Edhe ajo gjëja aty e bardha duhet të ikë këtu. Edhe kjo gjëja e zeza, edhe kjo duhet të ikë këtu. E më tha te video e kaluar që Angela do lesh Milon jashtë, ju thash që nuk po mësoj të ri jashtë. Nuk ka se un Milon do e lej jashtë, do e bëj qen qërin jashtë. Milo është qen qërin në shtëpi, është mësuar ashtu. Por kur ikëm neve për shembull, nuk do e lej në shtëpi, sepse e mora mësimin tim. I hangri mobilje të shtëpia tjetër, nuk dua që ti haje edhe këtu. Kështu që kur ikëm ne, tëri aty jashtë. Milo aty jashtë ka e divanin e kuq që ishte të shtëpia vjetër, edhe një krevat të vetin që tëri, nuk ka se rin në të ftohtin. Për aq sa ikëm ne, 1, 2, 3 orë sa ikëm ne bëjmë supermarket njërën tjetrën. Plus kur ikëm ne, tëri të paktën me ne jashtë. Jo ne tëri jashtë edhe ai të çajit se don të futet në shtëpi. Këtë po mundojmë ti mësoj, jo se do e lej jashtë. Edhe pse shalar dje duhet të lesh asot. Se nuk e di po e keni ju atë problemin që llogarisni kur duhet lar flokët që të jenë okay ditën që ju duhet të jenë okay. E un llogarita që po sulava sot duhet të lajm nesër, nesër do jemi lodhur. Kështu që thash më mirë nesër të jem okay, edhe të lajm pas nesër, nga darka, mirë do jetë të lajm pas nesër nga pasdita. Kështu që po, thash po. Edhe nuk e di po më bani mend njëri nga ju. Kisha treguar në një video, në një vlog, një parfum që desha të marr nga Alpha Parf. Edhe ju thash që është 20 euro, edhe po e mendoja, edhe një gocë ka e kanalin e saj të cilin do ja ulej këtu, Kiki's Paradise. E që gocë jeton diku këtu afër, le të themi. Më tha që diku që afër me saj punonte atje dhe mund të më dërgonte, edhe më ka dërguar, tani më ka vënë te kjo, po më ka dërguar një pako me shumë gjëra të tjera. Më ka filluar të përdor këto derisa të mbaroj gjërat e tjera edhe t'jap me zor po pres. Nuk e keni ide. Nuk arrini të kuptoni një çfarë parfumi të mirë ka, edhe sa ti zbut flokët e sa shkëlqimi jep. Ju thash, jam fiksuar me flokët kohët e fundit. Nga skincare, nga trupi, kaluam të flokët, më në fundi kishte erdhur ora. E kam lënë këtë të Olaplexit më njën, e kam filluar me këta, më pëlqen më shumë. Jo që nuk është i mirë Olaplex, po ende pak më të thatë flokun, kur e veja të tola, pleks në krasi me këta, e ndemë të hidratuar flokun. Nesër do zhemi herët, se duhet të bëjmë floqka të mija kaqurela, duhet të bëjmë e bukur gati-gati, edhe duhet të shkojmë të lej Milon, që më vjen shumë keq për këtë gjëtë, se sa u ambientua edhe Milo, sa u ambientua, nuk është ambientuar akoma këtu, po mësojt, e tani duhet qëjmë prapa ty të hoteli qenkave, të pak të ne di që se ere që me aty pas taj nuk abandonojmë vime marëm, se kanë dendrë gjithë të erë. Duhet t'i dedikojmë kohë, në një moment kur të kemi kohë për ta dedikuar, që ta qethi Milo. Do pres të thajnë e pak e pas taj do vetharëse. Aja aty që bleda të Ikea, më pëlqefi shumë, sepse lajmë e kaloj gjamin ma te edhe nge lullë. Ja për shumbull, tu vetë manësh, që është doreza, nuk e kaloj dot, edhe gjithë gjami tjetër del yllë. Ja u stra sugjeroj, për keni një dusht atil. Arti! Kusht të bë 27 vjeqë? Ty burë! Milo, ser. E di që kishte ditë lindje Milo pardje? Po. Milo ka datë 15, zemë, që thua? Datën 8 nuk e ka. 15 e ka. 15 e ka. Po. Harova ditë lindje në qumë. Turp të dhvi. Mendoj që kishte datën 8 bashkë me ditën e femrave. Milo ishte kuj, pa e di gjuat. Milon, si ju kam thënë, e kanë gjetur në rrugë, kështu që nuk e se e dim fix datën, por me paka shumë, kur vajtëm të veterineri, na tha që a i muaj është nga fillimi i muajt, kështu që vendosin një datë, nuk e di pse thënë 15 e nuk thënë 10, që ta festoja bashkë me qunit. Nuk e di. Shado? Mirë më njës, ne po bëjmë i gati dhe në njëse mi 7.25. U zhjova me zorë në orën 6.30, nuk desha fare të zhjojmë, por isha e detyruar. Të martë sa të këtila, apo të martë të gjitha se qenë, të martë të gjitha se qenë, i fosë në në kjerë. Se bëndo. Se me ndoga mirë, po mdo e të marrë dhe këtë qantën. Ka dhe ndë i me Skiptare, skiptare, liti su i mu pare, i se bomba bomba bomba. O Lulu Shkaqeni, ku jere që nuk duke? Një lohet se po të vjen një tatë, he? Ben shumë fto. Mora një shalë me vete që nuk e shalë, duhet jetë më shumë tip guverte se sa shalë. Nuk do shkoju në Greqi të thanë, do su mure mund të këthem këtu pas e tikë në për spitale, jo.
Do e mbrojmë vetë. Luska qeni, luska qeni, luska qeni, ime i bukur. Arriti, arriti, erdhëm e sollëm. No, pra të fatalishu la gjaja. Shikoni sa shumë qenë ka ka këtu. Yes, of course trafik, sepse po dhe ikun... Në mishë më ule ka angën tani. E po do, ha, copyright, po... Dë gjumë t'lejdi Bugatin këtu edhe nuk e përbalon do të gja ula ka angën. Ne jena turista, turista. Dë qenë këto dhoma sigrete. S'kam ven maskë. E të aeroport ti kërkojshin këto maskat FFP2-shi. Nga mrapa na çova. Check-in. Kam vajtur 3 herë në banjë deri tani që kur u nisim nga shtëpia, domethënë lashna. Ja si më pret në rriti. Kosat me dritare, edhe kosat e rinë këtu në mes. Këtu të e gjian, të japën edhe ushimin, është brënda dhe të shmimi, edhe sot kështë sanduic, unë e mora sanduic veç me verdura, e knajti e mori këtu me mis deri, se vetë derë është, që të hajtë derë. Boda e kitë katin murit, nga domate, djathe dhe rukola. Shumë e mirë. Herë e mirë, ishte jo tja. Ne? Ne. Grekia, Grekia. Ku jemi ne? Në Grekia. Te Grekia, me Alp Telekom. Det, djel, gjatë bu... Opa, këng, këng. Hera e katërt në banjë. Po, sepse da ju bej edhe update e banjë që ta një tutje. E kush me erdi mua! Ja se papka, mu të më ngova! Mirë se erdi! Mirë se ju gjeta! Ja, keni lokal, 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 lokal. Unë babka vuaj që t'i gjenj një vend të pikafe, aty ku jam. Njerëz është tamam pallat për influencerat. Ja, ja, ja kush është pallat. A ka njeri këtu të më prejsë, a s'ka. Asë njeri! Unë erdha ju! Asë dun t'a din. Do thoni na Samir na erdhe. Mirëse. Asë të kalon! Që të da njeri të prejse i bjetë ziles. Kur ti vjene atërën e gjeles, ti të nuk e kupton që ti kush për vjetë. Ja së manë kalon. Kuptove ti. A gajpi mu. O manula mu. O morfja mu. Fashion abëllë. Hey, koni këtu me shapka influencerash me leshka. Tu ja të janë shumë të bukur atë ndrosht, yeah, se yeah. Je mami influencer po, e tani. Po, ti keqen mami, e po presë të më sillësh në një palë, po. Se unë nuk kuptoj nga okay, kështë okay, gjërë. Okay. Kush i erdi motras, ku është e bukura e motras? Jasa! Jasa, më të trushkam! Më të trushkam, e bukur ti! Kalla këtu si do të dhimantën? Jo, jo, është tjetër, kjo është lino, Elanë. Është lino, pra të thashe ka të hollë unë. Edhe Elanë se hollë është. Këtu të dile fix. E, me atletë do i vesh. Ta të zoj, ti hapë punë, se që të bejtë, rrgjit ditë një? E vuri në punë. U vune këta dy në punë, dhe beshti tavolinën të keqen motra. Unë për vete? Jam princesa e shtëpisë më bëja zja. Veç babi do vinte do bente punë të shtëpia jonë. Ja fillon dekorim këtu. Kemi hapur albumet këtu me burin e po shohëm. Dhe kjo fotografia më pëlqevi shumë me babkën, me tort këtu e thashtë t'ja tregoj. Është edhe kjo. Sa i do motrën? Shumë. Sa? Pafund. Mami më tha mos tregoj tavolinën se si kanë nxjerr barabart e kanë nxjerr lule lule. Se nuk i nxjerr te lavatriçja. Ja shumë të mëdha ja. E, po, kështu që mos ma kritikoni mami. Kush e mban me ndrajnën? Kush e mban me ndrajnën do me them që ashe ndjekës i vjetë? Uj, ka erdur turpi rajnës! Kjo jam minatë! Kush e rira i me me i mirë në botë, love you. Kjo është Angela. Në e të një mësumë. Falem dyrë i tre që po bë një vlog për më rëmë. Kjo është e zja ime e votë, skla. Si e, përshëndetje vlogun tim. Përshëndetje vlogu i rajnës. Thoj si kur, nuk ja kam thënë unë, si kur më do shumë jam e preferuara. Thoj e thoj, nuk jam këtu. Të lutem. Jo, thoj e si kur që jam këtu. Mund të më thua shkush është e preferuara jote? Preferuara ime? Êshtë Angela.
Përshëndetje. Përshëndetje. Kush është kushërira jote e preferuar? Angela. Angela. Kush është kushërira jote e preferuar? Leia. Angela. Besa jote e preferuar? Angela. Jezunaja. Kushërira jone e preferuar, hajde dhe ti Nadia. Është normalisht Angela. E të gjithë e dinë ata. Ideja e kujt ishte? Shumërime për ty, shumërime për ty, shumërime për Angela, shumërime për ty. Dëshirë. Ajde, bëni Angela. Ja, në këtë moment po i bajmë foto me tuta. Edhe la punën e rina pret atje. Të zjohemi. E mira më trëz. Dita tjetër. Good morning from Greece. Buri, buro. Vjeri e zjohere më tha po prej të qojt dhe ndri të pim kafe. Do të qojt tani? Jo. Vjetora. Ja morëm edhe motrës kërvatin, ndjekëshu që nice. Mami vajti në punë edhe ma shkëther me një gocë, një ndjekëse, po që nuk din shqip edhe e qojt Marithe. Edhe sot feston, ka... Festën e emrit, kështu që hronja pola. E garista. Që të bështë? Kalovi ditë lindja, fillove të mshani. E që, kur është mbëllur kamera, fillove, po, pëse nuk ja futëm Angelës tortën, kokën në tortë, ho, ho, të gjelishe, kitë kati të hundë, ho, ho, pësta apë kameran, e Klajdi, Klajdi të bërë. Ha, gruja, ha, gruja, o, sa e mirë. E më ratë të qka, po ma merë pak. Nuk e kam hapur ata që më kësë nga Greqia. I jetë pjeprinës. Kisha tjetër, po kam përdore të tjera, se kur bërë video nuk përdore këta bedit të tjera. Ja, me fshejës, a qa buri romantik. Kape, bravo buri, bravo. Eleana, njerës këtu të dolapi, nuk ka azja, thot, azja nuk ka që të vej, azja, azja nuk ka motra. Eta, të shikoj ty që do vesh. Ja, unë po shof një këmishka të bukur tani këtu me ngjyrka, qarë është ke pritë? O, shume bukur ke bluzka të keqen motra, po ben shumë fëtot për motrën. Motra është... është kërë plak motra, dënë të rinë ngrotka. Mos fëtafen beskat, ti mbajmë të ngrota. Una, përfundoja të veshë, këtu brenda bluz me golf që ben shumë fëtot. Ja është një këmishë mund edhe t'ja vjedh motrës, nuk e di. Pantalonat e motrës që edhe këta mund t'ja vjedh janë të duja nga Zara. Stylish. Who is your favorite stylish girl, youtuber, influencer, make-up guru? Angela AK. Of course! Of course! Thoj njerës e të ben subscribe. Subscribe. Jo, nuk duke që ande mami, prit, këndek. Ja, ja, Bjonka e bukur! Këte bluse mami e ka, që kur mbaj me në vetën time? Që atyre mund t'a kem veshur dyer, që i para fëse vetë vitër sot merdi, me që ishte mdo të t'a vesh për... Se hajde! Outfit of the day check! Ma mftot! Si të duket Athina? Si Kabul. Qa t'ju them njërës, qa t'ju them. Nuk i mbushet me ndja, po... Që aty ku jemi ne, këtu e është mua, hyllë. E kemi ullur baby në mes. Erdëm të pim një kafe këtu nga ana e detit. Po s'na do koa, jo, iku djeli, u shdu kësa erda unë. Do dali prap në babi. Do dale? Do dali. Ja ta shofë. Dhe një
një xhiro këtu, bën shumë ftohtë, po një xhiro në det se beja, më ka marr malli njerëz për këtë gjë. Nuk e keni idenë sa mall kam për këtë gjë, për detin. Është nga gjërat kryesore që më mungojnë këtë det. Thjesht të vishe të rishë, e të ulesh. Ftohtë. Bën ftohtë, po. Do na bësh një foto të bukur me motrushkën. Për te, Instagrami, të tregojmë sa fashion në balqemi. Oh, jo, mos ik, jo. Don't need someone to save me, no. And don't come running and blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause. Es brazo me de tavolina këtu. Duhesh një sublaki se dje e ma tha truri angraca krepa, që ishin kshu të kripura. E sot desha sublaki se s'ben. Ta i vendi aty, beni dhe ca nudels fantastike. Edhe këtu gjeta një e dyqan vintage. E njerës ka aty një ambazhur. Aja ti, po sa i bukur. Tani ora ëmbëlsirave. Është kjo këtu, edhe njerëz bën ca ëmbëlsira të papara. Edhe kjo shumë cute vintage. Çdo asnjëri nga ta ëmbëlsira. Po ju nuk erdhi. Baklava po, kadaif po. Mora një nga këtu me portokall, shumë të mirë. E di që mbase nuk duket në kamerë, jo e di po nuk duket, po bje borë. Në këtë moment që po ju flas, mbase mund të duket pak këtu nga palltoja ime që po na bje. Po bje e borë, po shkoj pak të Tezja, që do të shuf Lunickën. Lunicka është qenka i vogël i Tezës time, për kush nuk e di që është ri, po, edhe do të i këta shof pak. Bravo! Bravo, Lunica ime, bravo, shpirti ime, bravo, Emira ime. Luna, njerës e shikoni, donë, dy kem ka t'i mbajnë tavolinë edhe dy i donë aty mbrapa kjo Lunicka jonë këtu. O, kësurira e lushës, o e bukra ime, o e mira ime. U kema në shpi, veshë me bijame, bën super ftohtë, e dajmë ëmbëlsirka. Kjo është një si tip cake, nuk më shikon një, po, si tip cake me portokall. Telio! Po. Ma, mërë për mund të provosh të hash ëmbëlsira, mërë. Që do, do i bajnë? Hë, bëj! Sa të laj dëmbët edhe fëtyrën edhe do i. I u lava me këta donëzijet. Donëzijet këta ni? Apo je lareti me këta? A, shkallove. Njerëz e di që nuk ju kam folur fare, po më besoni kemi erdhur këtu për një ditë e gjysë. E po mundojmë ta kaloj kohën me familjen, me prindrit, me tezet, me motrën, e të plasëm edhe... Nuk ka se mund të të rëgoj shumë gjara. E din që këta pjesë dojve, e? Okay, nice. Në darkë do të takoj shoqët, do i takoj shoqët në orën 10 e gjysë të darkës, sepse punonin e nuk mund të vinin më herët të takoshim. Të paktën më doli koha të lajmë, edhe nesër? Mirë, po i këtë të letë lajsh, mërë pafshëm. Këte maskën në fruktis të garnier, mund të vesh në flokët mbasi u lave të anat të cepët, edhe nuk e nevojta heqesh nga flokët. Shikoni që mësoj influencer, ja kur vi këtu, e kam edhe mamin influencer edhe se dika. Vërtet u shtrive të flesh. Ma, duaj dhe të më printosh pjelefin me qekinin, më trusho. Më trusho. Gjysore të fletë. Gjysore? Po. Emi, ha, flet. Motra ime vajti të flerë, nuk e besoj dot. E pej që ka më keqë se unë. Profesores po, doktores po, edhe roba qepse. E që ta dini ju këtu, ngrofemi me gaz, edhe mblidhemi të gjithë këtu. Stërim sa më ngrot. Ndërkohë non stop. Kemi këtu te laptopi babit vloget dhe i kësaj ashtë një youtuber e famshme kjo, edhe vetëm këto do shokëm me. Let jetë televizore atë, këto i lem këtu të luajnë që të marrë goca lekë të këtë rogë. Oj, bukurim zhime i se që e dhurë. Ajo tani po bëhet gati. Nga që sot 2 orë të bëhet gati, ti akumë që po fare gati. 5 minuten. Që të rrugulloj mund, që do baj makijaj, që do baj? I trike, i pal gjinkse, hajtë natë në mirë. Se me greket po dalë, se të kisha dalë me kushëm. Gjanë se së më ngruja mirë të nga që mos dalë është i bukur, pre ne. E, ashtu. Ajo është fiks. Më besoni kur tim që nuk desha fare, po fare të desha, por... Outfit of the day, bluza e motrës, e bardhë, e thjesh, ka na tjerja ime, yes, kam një gjatime. Në pantalonat e motrës, yes. Motra u veshë si
Arush, me tuta. Sixin is overload! Se po vjen lapsin e motrës ti? Se tani duhet ti më ta gjej në çantë. Se po i vesh rrobat e motrës ti? Se janë të bukura, ço. Unë sa të ke motrën una? Sa të kem unë motrën? Prit, shof motra kështu. Prit, prit, prit. Bit! Yes, of course, of course! Yes! Yes! Ja. Ja. Ula la, matrushka. I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this. Shumë mirë, sidomos party kalamajve. Nuk jau tregova. Po vajtëm të një parti të shoqës Telanës për çerekore, edhe Klajdi ja bënte gjithmonë, hajde ikëm, dim se kur jam babi këtyrve, hajde ikëm. Ja bënte, unë kalamaj vetëm nuk ja lejoj këtë lloj parti. Jo, s'ka të ktilla. Jo, në shtëpi vallallë pa. Çfarë sot shtëpi nuk ma le, nuk ja lejoj. Vjen keq. Më përpara për zë i gruan së saj. Bukur. Kush do ikë në punë nesër? Kush do shkojë në punë? Elena. Ora 3. Leana, këtë pastrusin e fytyrës në veja, që të përvullon shpirtin, jo sytë. Shkon e Leana në parti, 300 euro në vit rogë, e pastaj me këto 300 euro në vit rogë. Ashtu është. Ma përvulluan sytë. Të kalli shpirt, të kalli që në pisen. E thët me gjithë zemrës. Me zërë po pritë të kthesh në Italia. Eh? Aty është vendim. Aty është vendim. Aty është pojëndes. Aty është vendim. Të ngrof. Aty është vendim. Ku që po vandik? Ku dreqin po shkosë? I kante. Qësë problemi ke du? I kante. I kante. Jo, dje vjetë që në të. I kante. Dhe në shpikë në fundi të vojë. I kante. Dhe të vojë. Ka hëndi, ka botë në qave kohë. Çokoladën do e marr. E daksi tani pa çokoladë. 1 euro në të pritur. Kur erdhëm, kur ikëm, çfarë pat nuk e di. Një outfit of the day e fundit është si i pari. Të njëjta rrobat me kur erdhëm. Pelem motrën, pelem në punë, se ka punë. Ja, së më rëthjamu. Miru pashë, ja, rëtë mbelë. Ja, nuk përbaj video. Kam djerin këtu me kafe, me qënqa kiza, me gjarët mija. Ja, së babka. I can take this anymore. You say we're done, but you still want more. Baby, what I need is you out the door. This time, I'm sure. Edhe ndiku këtu, mori fund kjo udhëtimi, kjo ditë lindja ime bukur. E mbas 3 orëve gjumë, na shkruajtëm në fund ai Milos, që Milos gati, do ikëm të marrë. Milo! Do, si, o mori, si! Qare s'këtë cenimi bukur i lartë! Harova të marrë gërsharët njërës që të vjetë këto. E thasht i marrë? Amen. E po nuk mune, pa gërsharë janë shumë të trasha, nuk i vjetë do. Ha? E jo, duhet në gërsharë. E kanë kachate, janë të trasha, nuk i prez do, s'ka gjë. Të shumë të provoj. Ha, provo. Shkot shqiptar. I vodhi. Mu fik kamera, s'kishte bateri, se ndrova tani. Vaj të morëm që Elushka qenë në tënë të bukur, bëjmë edhe një gjiro, edhe blevë me një kafet, se s'kemi arritur të shkojmë të blevë kapsulat e kësaj, duhet ikë nëse në supermarket. Lera të si për të tavolina, vodhëm edhe lullet, ja doli Klajdit. Klajdi ka filluar editimin, e unë them të zbraz pak çantat tona, të vej gjërat në përvende, robat që janë për të larë,
Mam ka ime më mi bërje dhe të treja palet e pantalonave brenda një mbas dite je i previ, e lodha biles. Po këshu janë mam ka, të që janë të vdekura, dorin e do të bëjnë. Të të lukurës nuk i vesha fare, se vesha pantalonat e Eleanës, këshu që kotë sa i mora. Këtë shalin gjigant që moram të përdorur atje shilin, me 1 euro, se mëmen po ja kam të guar apo jo, e mora... Para se të dilnim të premten nga shtëpia, se dola njerë, u thava, e thashe jo dhe marrë këtë me vete, e më knaqë. Çanta e dytë, ishte ajo që kishte Klajdi, një pal pantalonat të tjera që qepi mami. Gjithmonë babi kur shkoj në Greqi më blen çokoladet e mia të preferuara, ma kishte lënë aty te skrivania, edhe ditë që e mora se. Aq mund të mirë me vete. Buri po ti vete gjitha për të larë, i vodha një pal pantallona e Leanës, isha që isha. Kishte këto pantallona, më ndërhoj që vëmendje ngjyra, dihet. Edhe pas që ishin edhe tip lëkure vinin, nuk e di as çfarë marke janë as azja. I kishte sjell mami nga puna, tha Eleana. Do me thënë dikush ka dhënë, po erinin të ngushta. Edhe mua më rinë të ngushta të pjesa barkut, po okej, okay, mundem t'i veshin e 2-3 herë. Eleana tha unë nuk do i vesh as vetë për foto, kështu që ja vova. Thash të shketi i vesh motra. Okej. Okay. Kështu që tani e mbushëm koshën si me rrobat që veshëm sot, si me ato që kemi veshur këto ditë, lavatriçe full Angela. Ora është 9 e ca, sa u zgjova, edhe do vishem me tuta ngrotkë ngrotkë, që më erdhën ato natën, edhe nuk kam fjetur, më dhim të barku gjithë natën, akoma po më dhim barku, shifja veçendra të këqia që më dhim të barku, edhe po vuaj në këtë moment. Por, kur s'kemi dhe azja në shtëpi, nuk kemi as ujë, nuk kemi as ushqime, kështu që duhet ikë në supermarket se s'ben. Vishemi, futem në makinë edhe shkoj që ta heq qafe. Theva, po po mdem vërtet, ba, nuk e keni ide. Shon në supermarket, që me zor po heca me karocën nga dhimbja barkut. Do marrë një ilaç, tani thjesht thash ti ke supermarket, blia diçka ta haja, që pastaj të pije ilaçin, mos e pije me stomakun mbosh. Supermarket hall. Jam shumë e kputur. Spinaq, për vitamina, proteina, ku e di unë çfarë jep. Ca lule lakra, lule brokoli. Për sëri patatet ëmbla, se ju thash më pëlqevi shumë si doli ajo që bëm radhën e kaluar. Edhe, dije që do mirja kapsula për kafen. Mora disa Starbucks, se desha të provoj këto të Starbucks. Mora një të grirë, për sëri nga Starbucks, e thot që ishte me mellow and cocoa nuts, I don't know. Let's cut lagura. Më shkroj ti Danja kur pa vlogun me mamin e asaj të cilës mami të Danjës da të them shumë faleminderit. Edhe më than për lavastovilën që të bledhe ca parfuma, që vjen te lavastovila që të mbajë në erë të mirë. Edhe super, gjitha këtë thoshte që është për 70 lari, kështu që mora këtë me limon. Domate, Kindera tona të preferuara tani që kam me ciklin, kam akoma më shumë nevojë për çokoladë brenda në gjakun tim. Tono, qumësh pse e pini qumësh? Qumshi nuk e pim qumshin qumsh, sepse do bëjmë cappuccino. Në shtëpin tonë që këtu e tutje. Për sëri këtë që... Kungulleshka. Kishte nxerë këto koset e Activias që kanë edhe këtë pjesën lartë këshu, me 90 cent, këshu që mora një treti kemi. Barbara. Ushqimet e Milos gjithmonë. Kapsula të tjetra për kafe, Nespresso Intenso. Nuk e di tani do filloj të kuptoj. Do marrë disa herë gjërat të ndryshme që të kuptoj kush do jetë e preferuarja ime. Një salat marule, këta pizza në gatshme, mora disa vez, këta djathin stracciatella, boronica, pesto, e se lunga sot tani po furnizoj, tani do me thënë tani po mbushin raftet e nuk gjeta asa në karlot e mia. Edhe nuk ishte as pesto, as shumë tip makarona, se po i mbushin tani raft. Sa shlek, tani që erda unë të furnizim, tani po furnizoj në juve të në tuaj. Kështu që përfundova me Pringles, alternativa e vetme që kishte. Kosi normal grek faje, ju sugjeroj të mirë një veç këta, veç këj është kos grek nga ato që kam gjetur në Itali, të tjerët shkruajnë grek, po nuk janë grek, më besoni. Kastravec, edhe mora edhe këta maskën e flokëve, që ju thashë, me që e kishte mami edhe mund të përdorësh vetëm te majrat, pa e shpërlarë, thashë dhe marë. E kisha unë dikur, e rimora tani. Edhe me kaqë, plus ujtin që është në makinë nuk e mora akoma, arritëm të kem paguar 71 euro, sot 71
euro. Nuk ishte këtu as mish, as pesh, as kush e di çfarë. 71 euro. Shumë, shumë nice. Do provojmë tani të bëjmë edhe shkumë. E shikoni që thot minimum, maksimum. Do ve minimum njërë. Sepse kam kuptuar që ta maqarlëku nuk të qonë gjithmonë atje po duhet. Qasi kleti, qas stresi. E shikoni që paru të lojt. Duhet ta bëjmë kështu. Nuk e di pse po e bëjmë, mos më pyesni. Thjesht i kam parë te bare që e bëjmë. Po, qa kam bërë, qa kam bërë. Po, shikoni këtu qa shkumi ka bërë. Harova të marrë shëqerë. Para se të nisim nga shpia, thashem më ngon 1, 2, 3, 4. Nga to, as gjysmat s'ka marrë. Këtë ik prap supermarket më vonë. E këte javë Lidli dhe ketë këtë javën greke këtu në Itali. E pash online. Edhe me zërë po pres të dalë, do shkoj edhe do mbush gjithë frizerin. Me tiropi tes, do me thëmë bëreqka greke, njerën tje, do mbush. A, po më derdhet. Po më derdhet se mbusha me shumë shumë. Ta ma qarlaku, a ju thash, ja. Rrug. Inshallah bëj një rrug të dytë për nasi. Inshallah do zot. Shumë e mirë. Jo që e bera unë. Është hera e parë që po e bëj. Normaliteti thot që duhet të ishte dështim, po jo ka dalë shumë e mirë. Edhe tani e dini kush është e keqja, e kam në shtëpi, edhe do pi 7 kafe në ditë kam frikë tani. Kisha marrë edhe këtë me të përdorurat, është shumë e madhe, gigante, edhe kisha marrë apo stafat që të mund të fus kapsulat e mia një ditë kur të kem kapsula. Edhe erdhi ajo ditë, sa e lava që ishte në Papafingo. E ka edhe kapakun shumë kjotë. Tani, unë duhet të ve këta, aty, kështu që atje duhet të ve një dopjo pris, edhe duhet pak të kuptoj si do jetë sistemimi tu. Kështu kemi edhe kafe në grirë në vend. Nuk ju kam folur fare, sepse jam keq. Gjithmonë më ka dhembur barku, kur isha me cikli, nuk e se e kam kaluar në mënyrën më të mirë të mundshme, por sot është diçka ndryshe, nuk e si gjithmonë, ndjehem e sëmurë, jo thjesht kur kam ciklin. Nuk po ngrem dot nga krevati, kur jam në krevat më zej gjumi, e dini kur zej gjumi, ai gjumi kur jeni të sëmurë, zgjoheni, pastaj flini prapë, pastaj zgjoheni. Mbas është cikli në kombinim me lodhjen e ditëve, mbas, nuk e di. Çarçafi detyrimisht jashtë. Hyra kontrollova e nuk tha përshish, presoj tjetë ashtu. Që lartë se nuk më duket edhe shumë mirë. Okej, gri nuk është, blu është, hajtë. Diku këtu ne themi t'ju lem, sepse jemi shumë të lodhër, edhe ne të shifemi si gjithmonë, të videradës! Mua! O, lusko të cemi! Carë, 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 carës!